s'kam asni lek me vete. Uf, besoj sa është momenti ku kam e shku edhe kam e po që të banken që këtu kam e ropëru sepse s'kena pare me vete, që aduna me bo, s'kena lek. Ok, kam që të spatën e diamantit, kam e hy drejt, nuk po m'intereson. Kam ardhë policia, po kam e kante përban. Shu që... Mos lëviz, mos lëviz, o, zëtë mëth, o, zëtë mëth, që ndodhë, që ndodhë. Mos lëviz, sepse kam e ropëru banken. Qëmi parët, qëmi parët, më shpejt, qëmi parët, hajde. O, zëti madh, të lutëm, zotri, më s'pëvëri. Qëmi parët, që tashtë? O, zëti madh. Ku është qelëzi, hajde, hape, hape, qelëzi, so. Kam i marë gjithë parët, ku janë parët, hajde. Qëmi, qëmi. O, zëti madh, të lutëm, mos i merë, të lutëm, janë këtu mbrëna. Që ku koka? Mos lëviz, mos lëviz e të myta, myta. Mos e shtypa sa alarmin. Në regull. Mos e shtypa alarmin. Hajde. O, zëti madh, polici, po mdjek. Po mdjek polici. Po mdjek polici, kam ik. O, zëti madh. O, zëti madh, pas këmarë edhe 8 dolar. Është mirë. Qëtash ka me bo biznes. Ika. Për shëndetit jem, relanit u edhe mirë, se vini jem edhe me një episod. Ok, jem, sot jenë arri këthy jem prapë edhe me një video. Edhe që shpishini, sot jenë arri këthy me një super map jem. Jena arri këthy prapë më burg jem. Qyre këtu, në fakt, jena nuk jena më burg. Që këtu jena tek banka jem. Jena në bank, qyre ka edhe security këtu. Dhe me thëmë, edhe policët po e ruajnë edhe qithë bankën. Edhe ky do me thëmë, besoj se është qaj që ka bankën punëtor, ose nuk e di, nuk ja kom i dendim. Po që shpishin i dje, mjena këtu të banka, kena me e robëru, kena me marë bankën do me thëmë, kena me e vjetë bankën do me thëmë. Kështu që kena me njës direkt që tash, po për para se qëmë qyre ka një qesë që aty poshtë. Qyre, ky qesë është bank key. Can't be placed on green. Ok, masa duke cheat, duna me nuk du, edhe po hyna do me thonë mrena në bank, sepse ky s'po na jep të qesi pare të huqërë. Ky s'po na jep të pare të kështu që kena me i hy edhe me i marrë vetë. Qyre jena mrena që tash të ky qesti, në fakt ky ishte qesti që hapa, që duna, oh, qyre, ti jem qyre gjithë to pare, di jem qyre. Oh, alarma! Ra alarma, çfar? O, zëti ma, tha pe pat, ishte tyrë polici erdi mori me vete dhe qëta është ku ja mund. Oh, me sa duket kam përfundu në burkë mrena, dim, që ta është jena në burkë mrena tyre. Tu në është duhet dalim ose prej këtu nuk ja kom i den. Oke, që duna me bo që ta është se, oh, tyre, ka diqka të kuqa aty. Në është edhe këtu duna me dal. Nuk ja kam iden sepse prej ku duna me dal. Ashtar prej këtu. Okej, qëtash djem jena rëkyu dhe kjoj map. Edhe qëtash që këtu djem duna me gjithë zgjidhjen. Se qysh duna me u aratis djem prej këti burgut. Sepse na gjithën. Okej, ka nëjë sentu. Na gjithë këtu posh nëjë qesti. Jo. Për të flejtë së po munëna. Qa do. Oh, qyre djem, po hapësh ka që kjo. Ho, djem, okej. Oh, qyre kena hi qëtu djem. Si një kanal djeme dhe kena me hy këtu mrena. Nashta që këtu, oh, paska një buton. E hap ka derën edhe jena në qeli tjetër djeme. Oh, gjyre, ka ti qka të kuqe këtu poshtë. Qka është, oh, një chest. Can't break iron. Ok, super djeme. Që kjo për në thyn irona djeme. Për në thyn hera, ok, ka me shkun ka kjo anë. Për në thyn ekra djeme. Gjyre djeme, nashta në qeli tjetër. Ka në një rrugë dalje tjetër. Në fakt, jo, që këtu isha unë fillim. Oh, nështë këtu duna me gjithë në i lever, në i gjë. Oke, kam e shku ma shumë kënej. Nështë këtu duna me gjithë. Jem shumë prej uve më keni pëlqy që si video është me waratis tjem. Këshu që edhe që tash jena rikëthy. Oke, ka një qes tjetër këtu që është kembi prej së ngri. Oke, që kjo koka tjem qelsi për me hap. Qyre, derën e qelis. Oh, qyre, qëtash. Oh, qëtash po filloka. Qëtash po filloka dhe me fali. Kërët qëta është të fillon mapi dhe me fëndi. Nice tja. Okej, me sa duket ko ka te për interesant që kjoj map. Oke, qa duna me bo qëta është? Oh, pas ka ca shkall, na me siguri duna me shku që kënej, por, oh, që këto t'jeshile djem, me siguri duna me gjithë shkall kënej për mu i pa tje. Oke, qa ka këtu ka një der, mines, kena mes, oh, pengoj fshatar, nështa, oh, tyre se qa, oh, një chest, përk, pickaxe. Oh, me sa duket këtu jena këtu djem. Jena në burg. Oh, qyre sa shpet pejthin. Wow,
jena në burg edhe nashta, okej, okay, nashta duna, ka në e rrug dalik ne, ose jam të punumre në burg për me marrë në i pare. Okej, okay, nashta, jo këta tjera së puna me i the vetëm që, oh, oh, djem, po më dha monedh, djem po më dha monedh, oh, me sa duke duna me i thy që gjithë që si, që të marrin pare, djem. Oh, po nuk e di se që atuna me bo me partë. Me siguri duna me i shpenzu të fshatar që po ingoj. O, oh, që e dim, dy monedha, okej, okay, vazhdojmë, punojmë ma shumë që të marim ma shumë monedha, okej. Okay. Kam e bo edhe një dhe kam e këqyrë se që na duhen monedhat. Okej, okay, shtash kam e shku kënej, kam e kontrolu të gjitha që elit për shkak se për çka më duhen monedha, djem. Që kjo është qelia ku dolim ne, po më duket, ose nuk ja komi. Then, edhe këtu storage area, në këtu së përmuna me shku. Okej. Okay. Hapin qëto tjerat, skas një se... Oh, që, Fred! Oh, me sa duket, djem me dy pare, muna me marur që si djem. Shkall për me shku në alë. Wow, djem, tyre se sa forta kam pas bo. Oke, okay, 1, 2, 3. Oke, okay, duna me bo edhe ca monedha për, mush, për me marë shkall që tipim ka dytë. Shqy që... Punojna, se puna duhet puna. Oke, okay, që u bo po kachet. Po duna me punu djem për shkak se qka u bo s'po thyit kjo bloka që këtu. Qyre s'po thyit që kjo bloka këtu. Nuk e kam idejnë djem se që ashtu bo. Nashto është prish mapi diqka. Oh, që po madha mone. Po mana, po madha. Nuk e di po pse, po ishte prish pak mapi. Oke, okay, djem, qysh pishini, duna me bo edhe sa monedha. Edhe një monedh, djem. Do me thonë, këna mu punu edhe një her, edhe shkojna direkt. Që atje, që. Shkojna me i marrë shkall, djem, të ky ku ishte që këtu, me i marrë shkall, që edhe dy pali shkall. Tu edhe e kena kry besaj. Po, hajde që tash për hypim nalt, qyrim se qa bo që tu nalt, pas kemi një chest, oh, gold nugget, që po në duhen gold nugget? Nuk ja kom iden, djem, po kam edhe ca tje lik tu për me kontrolu edhe, oh, që njëri tjetër, pas ka njëri tjetër, nështë edhe kjo, qysh për e kjo një levis, oh, lever, oh, që kjo djem, ah, që, ose, oh, edhe 4 monedha, okej, okay, duna me punu ma shumë. Ah, shit, duna me punu, na kam fut këtu mburg, mrena për me punu. Kështu që kena me punu, djem, që këtu në burg. Kyri djem që tash i kena bo gati këto, e kena marrë leverin tash direkt shkojna që këtu që po bo edhe kjo edhe green, dhe me thonë që këtë nej, duna me shku. Oh, pas ka një chest kuq këtej, oh, kyri djem, pesho vetun, apo e shinin ju, kyri. Ok, nice, vazhdojmë, shkojmë. Që u bo? A muna me maqit? Po? Oh, shtash muna me hape dhe dyrt. Oh, po na qënë nalt. Oh, djem, tyre, oh, pas ka parkur, djem. Ok, në tjofë se bije? Ok, two fails. Ok, shtash kena me bo? Ok, kena me bo mirë. Ose djem, a qa është ndodhë? Nuk jam edhe qa që mirë në parkur, por nejse. Qyre se sa qa nuk jam djem. Ok, kam e shku që si djem. Jem të bo fail. Ok, jem të bo fail në rikë fi prap. Pas 35 er djem. Qyre se sa her jom kom hump. Oh, qyre, qa është ndo. Oh, shit, qa është ndo djem. Qa është ndo. Oh, që farm për më thyrë prej fillimi. Qa jem të ke bo djem. Ok, 37 her djem. Ok, oh, me sa duke duna me shku këtu. Oh, po. Ethe që tash, po duna me uheth. Oh, që këtu, kuptaj. Oh, që është ndodhë, ku jam të shku. Këtë jem, nuk jam edhe qaqim mirë parkur, po nejse mundona. Oh, qyri djem e kena kry djem. Congratulations, you and the man, let me out. Oh, qyri djem kom dal jashtë. Wow, kjo paska kom djem qyre. Që kjo paska kom një gjithë mapi djem. Ok, djem, tu kena me e kry djem, shpresoj se ka pëlqyer djem kjo epizod, ka kon tepër interesant djem, një super map djem, muve, me thonë drejten, unë ka pëlqyer shumë, që këtu jem parkur, pak parkur djem me kom pas di, po nejse, qyre djem, tu ishte edhe burgu, edhe qyre të senet, oh, qyre, po filloj për shëri. Ok, djem, edhe njerë, shpresoj se ka pëlqyer shumë djem në pësën djem, pa kje. Just one night. Just one night.